Mbrojtja e Sokol Hajdinit konsideron fuqishëm se akgjykimi i gjykatës themelore në Prishtinë ose i shkallës së parë, si themi ne, merret me shkelje esenciale dispozitat procedurës penale se nuk kanë marrë për bazë shumë fakte, prova, rrethana që edhe mbrojtja atëherë ka propozuar në fazën e hershme të gjykimit.